shumë pajtohen se me zhvillimin teknologjik janë hapur mundësit për zhvillim më të shpejtë njerëzimit. Me gjithat, me teknologjin e re, është lehtësuar rruga edhe për personat që duan të manipulojnë dhe të japin dezinformata e lajme të rreme në shoqëri. Dritane Ramadani, gazetar shumë vjeçar dhe sekretari klubit të gazetarve nga Ferizaj, Akib Raha, thot se dezinformatat kanë si synim arritjen e qëllimeve të grupeve të caktuara. Po mund të them se edhe ne si pjesë mediumeve të ndryshme që jemi dhe pjesë portaleve të ndryshme të cilat janë në Kosovë, dhe të shpeshë mund shohim se ka lojtë të dezinformatave të cilat janë pjesë këtyre portaleve apo dhe mediumeve të ndryshme. Me fjalë të tjera mund të them se nuk priashtuhet mundësia që edhe tek ne të ketë disa dezinformata të cilat janë të përqendruar për çështje të ndryshme të cilat janë në Kosovë. Tek dezinformata, do thotë edhe ata të cilët e plasojnë këtë dezinformat, e kanë një qëllim, do shta të vetin ose të një grupi të caktuar të individve apo të grupeve të tjera të interesit për të dhënë ndonjë dezinformat. Po kryesisht dezinformata tek ne ka të bëjë me ndonjë çështje politike apo edhe për ndonjë çështje të ndonjë institucioni, sidomos atyre biznisor, të cilat thashë kanë interesin e dikujt. Por çdo kush që dëshiron që të ikë këtyre dezinformatave apo ata që dëshirojnë që i lexojnë apo i përcjellin informacionet, duhet të dinë se edhe kredibilitetin e institucionit të cilin e plason atë informacion. Do thotë, në bazë të kredibilitetit mund të dihet se a informacion a është i sakt apo nuk është i sakt. Pra duhet të kemi shumë kujdes edhe në, sidomos në përcjellin e informacioneve tek portalet e ndryshme, të cilat ndoshta hapen vetëm për 2-3 ditë, pastaj mbyllen, aktivizohen ko pas kohë, por që nuk e kanë besueshmërinë dhe informacionin e sakt. Drejtori i rrjetit të OEQ-ve Avonet, Kenan Gashi, thot se lajmet e rreme po përdoren edhe për propaganda politike. Dezinformimi dhe lajmet e rreme në Kosovë janë jashtëzakonisht përhapura shumë, që është gjë e keqe, dhe fatkeqësisht shpeshherë këtu marrin edhe formën e epitetëve të ndryshme që janë target kategoritë njerëzit, individet apo kompanitë të ndryshme. Dhe them drejtën është të jetë shqetësuese një çështje e tillë. Dhe kjo vjen si burim apo si qëllim i këtë kësaj që dezinformimi janë një propagandë ndaj një realitetit, ndaj hapjes së një konceptit apo fyrjes dëmtimit, shantazhit ndaj figurave, individëve, bizneseve apo edhe një politikë zbatuese në Republikë Kosovës, e që këtë këtu janë nga grupet e interesit, nga grupet politike, dhe që në fakt e rrezikojnë seriozisht një të drejtë publike, që për fat të keq shpeshherë mund të themi që kanë tingëlluar pozitivisht në një krijim të opinionit më të gjerë nga ai që është në fakt real, dhe për fat të keq shoqëria jo bie prej këtyn e lojmeve të rrëshme që në fakt e krijon një pozicion tjetër në kashin realitetit. Dhe them drejtën në individet, kompanit edhe ndoshta sferat të ndryshme kanë pasuar keq në qëndrimet e tyre dhe që kanë krijuar edhe imazh të keq sa që janë dëmtuar edhe në format të ndryshme, por edhe në aspekt material. E mos flosmi psikikisht edhe fizikisht nga këto lojme të rrëshme që në fakt këto fake news janë çështje që duhet të trajtohen më seriozisht edhe që duhet të kenë në luftimin e drejtpërdrejt edhe nga institucionet. Gazetari dhe menaxheri projekteve në organizatën INPO, Recep Maloku, thotë se shpesh lajmet po transmetohen si gjysmë të vërteta dhe se kjo gjendje nuk është të kënaqshme. Po një thonje dvjetër në gazetari që von historia gazetarisë është e mushur me histori edhe të pavërteta. Mirë po, ajo që ndërlidhet është me aktualitetin është që ky zhvillim i madh i hapshëm teknologjik, cili po ndikon në çdo sferë tjetër tonë, qoftë ato profesionale dhe të përditshme,
e ka mundësu që në fakt ketë edhe një lloj fryrje të madhe të pavërtetave. Kjo po ndodhet për shkak këtyre faktorëve, për shkak se sot informacioni po ka mundësi të instrumentalizohet, shpesh herë edhe të sillet si një qëllim shumë si një dezinformat për arsye të ndryshme, qoftë politike, qoftë grupeve të ndryshme, interesave të ndryshme të ngushta, sidomos atyre ekonomike, po natyrisht edhe zhvillimeve e rrjedhave të politikës ditore. Po ajo që shqetson më shumë është që në fakt nuk janë, se edhe termi lajmi rrem është një debat i madh i shkencorit, teoricianëve të gazetarisë, se të thonë se nuk ka lajm të rrem, sepse nëse është lajm, ajo është lajm që i plotëson ato standarde për të cilat i kemi mësuar edhe ju personalisht edhe në fakultet gazetarisë. Mirë po, është një farë lloj propagande jo tipike klasike siç ka qenë dikur, po shfrytëzohen këto mjete që në fakt e kanë është konsideru që mund të jetë një kohë e artë për gazetarinë për shkak lehtësirave që i krijojnë mjetet teknologjike moderne. Mirë po, bashkë lexova këto ditë pat një thonje që më la përshtypje me një raport të Kombeve të Bashkuara për lirinë e shprehjes që ishte hartu, thuaj që gazetaria është në rrethem kuptimin e këtyre keqpërdorimeve dhe abuzimeve që bëhen në baza ditore për interesa ndryshme. Gashi, Maloku e Ramadani thonë se qytetarët duhet të vetëdijsohen në mënyrë që të varejnë lajmet e pavërteta. Për fat të keq, ne kemi një vedje të jo të mirë të qytetarëve në nivelin e kënaqshmërisë për të luftuar këto lajme të rrënshme, saqë janë prej shpeshherë këtyre lajme që pajtojnë, diskutojnë dhe trajtojnë edhe nivelin më të lartë. Nuk përjashtojmë raste edhe deputete, ministra që me lajme fake news apo lajme të rrënshme janë diskutimet e tyre dhe ka njëherë morrin veprime karshi këtyne lajmeve. Që për fatë të keqë ne konsiderujmë që deputetet apo zyrtarët e lartë të shtetit duhet të trajtojnë seriozisht një qytet të tillë dhe duhet të krijojnë fushata dhe format për të parandaluar një qytet të tillë. Ne si shoqëri civile, në këtë rast si avonet, kemi iniciuar disa raste për disa prej foqeve të cilën kanë sulmuar apo kanë dhënë epitete të ndryshme, si mua personalisht, ashtu organizatës, por edhe të grupeve të ndryshme që kanë qenë sun. Dhe për njëve është një rrezikshmëri sepse nga njerë edhe sunmi edhe kërcënimi vjen nga këto lojme të rrënshme, nga këto foqe të rrënshme dhe për fatë të keqë mund të ketë pasojë të ndryshme edhe nga uljen e epitetëve dhe shumë të tjera sepse flasin gjërat që nuk qëndrojnë dhe që e kërcënojnë edhe ngrisin shqetësimin edhe në familje, edhe në individ, po edhe në shoqëri që kryen një imazh, sepse qytetarët nuk e dinë çka është e vërteta në karshi një lojmi të rrënshëm apo një postimi të rrënshëm që i shkakton edhe dëme të pariparueshme edhe dëme që i uli imazhin edhe reputacionin e individit, organizatës apo ndoshta edhe vetë një realitetit. Në shoqëri post-konfliktuale, domethënë përgjithsisht të rrinë më lehtë të jenë le të themi target ose të vinë më lehtë në atë kurthin e teorive konspiracioneve, e planeve, komploteve ndryshme të cilat vetëm një fantazi ko gjo e shfrenune mund t'i hartoj ato mendime e plane. Me gjithatë, ne të posë parasysh që nuk e kemi posë ndoshta edhe atë formimin e duhur sociokulturor si shoqëni për shkak të rrethonave historike. E kemi pas paksa të vështirë dhe kjo liri e pakufishme, sidomos që ofru me rrjetet sociale, ne e kemi pa dhe në tema qoftë që janë tepër ndoshta jo fort madhore në kuptimin e interesave të venit ose një komunitetit caktum, po përdore me lehtësi në përmjet këtyne mediumeve, platformave. E sidomos kemi par viteve të fundit, një polarizim, madje në momente caktume dhe në fushata militante virtuale ku denigrohen, etiketohen ose edhe banalizohen personalitete, zhvillime të ndryshme që dashte pa dashte polarizojnë shoqërinë. Informacioni apo plasimi i çdo informacioni i cili bëhet, do thotë mund ta ketë negativitetin e vet, sepse ka shumë persona ndoshta që ndoshta e lexojnë atë informacion dhe nuk intereson për ndoshta nëse bëhet do thotë pastaj reagimi ndaj atij informacioni, por nëse mund të them kështu në
kokat e tyre ngulit ata informacion të cilin e kanë lexuar, por gjithsesi duhet theksuar se të gjitha ata persona që apo gjitha ata lexues, gjitha ata ndjekës që dëshirojnë do thotë ta kenë burimin e sigurt, duhet t'i kenë disa njohuri rreth asaj se sa është besueshmëria e informacionit, duke ditur se nga ka rrjedhur ai informacion, kush janë do thotë personajet apo institucionet që e kanë dhënë atë informacion, apo si shpesh ndosë në një informacion thosë se si pas burimeve tona, pastaj si pas burimeve tona mbranda një institucioni, duke mos e cituar asnjë burim të drejt për drejt. Në këto momente, kur s'kemi citime të burimeve, atëherë ne duhet kemi automatikisht rezervën tonë, por edhe qytetarët të cilët i përcjellin këto informacione, duhet ta kenë rezervën e tyre se a është i saktë ky informacion. Tash po dalë në rolin e qytetarit. E marrim një informacion, e lexojmë, i besojmë dhe nuk arrim ndoshta pse të mos i paraqitemi organit kompetent rreth kësaj çështje. Kjo është ne edhe si qytetarë duhet vetësohemi që rastet të tilla t'i denoncojmë në organet kompetente, sepse ato kanë mekanizmin e vetë të cilat mund ta din burimin, nga ka ardhur ai informacion, po e them që çdo informacion i rrejshëm jashtëzakonisht shkakton shqetësim tek çdo qytetar i Kosovës. Kjo është arsyeja pse duhet që edhe ne si shoqëri t'jemi do të thotë, ndoshta pse ju edhe me informacione apo me, si të themi, jo ndoshta me reklamim të kopaskoshëm, po ndoshta një javur ta kemi rrethasoj se cili është informacioni i rrejshëm dhe cili dallon informacioni i rrejshëm nga i që është original, duke o, si të them, duke i bindur edhe qytetarët me ato informacione, sepse dihet ata që e studiojnë gazetarin i din cilat janë burimet e sakta dhe çka duhet cituar dhe ju ato që nuk duhet cituar, kështu që ko pas kohet ketë trajnime, po pse mështë ketë edhe ndonjë emision në përmediume të ndryshme, duke e cituar apo duke spjeguar se cilat janë informacionet e rrejshme. Në gjithë botën, por edhe në Kosovë, ka nevoj që lajme të reme dhe dezinformatat të luftohen, e kjo mund të bëhet në disa mënyra. Unë di që profesorët e fakultetit gazetarisë, po disa organizata, kanë përkra kërkesat e nismat që të ketë një lloj lande qoftë obligueshme ose zgjedhore si edukat mediale. Edhe ajo sigurisht se kishme ndihmu kuptimin e rëndësisë që ka lajmi, që ka e vërteta, përgjithësia publike duke gërshëtu bashkë me lëndën e edukatës qytetare që është pjesë e kurrikulës tani. Edhe do duhet kishte pas atij aspektit kurrikular do duhet kishte edhe një vetësim kuptimin e vizitave, qoftë nxënësave, mediumeve ndryshme, qoftë organizimin e fushatave të ekspertëve të fushës, sidomos të shkollat fillore të mesme, sepse unë nuk besoj që sot, përfshin do shtë edhe të brezit tim, që dikush unë e bëjk shpesh, për arsye të mija profesionale të kohës gjatë gazetari, që ty në formë le të temi me www.tvtema.com, sepse e di që aty është një pasyrë ku jenë filtru lajmet, jenë transmitohen edhe kanë kalu në për diso mekanizma. Për dhe diso shumica e atrive, unë kam pas rastet personale kur antarët të farefisit ose familjar kanë telefonun nga diaspora, qëfar po ndodhë kështu që ka qenë i parloj teorie konspiracioni koti, që nuk ja vlenë asë mu përmen, dhe vanë që është ngrit në shqetësim, sepse se është banalizu, duket pak sigur për ullet niveli i lethemi i gjuhës, po të zonë është banalizu dere aty sa që e merë vesh edhe përmes emrit portalit, për shembull dushku.com, e vërtetave që dush nuk mund tjetë, se dushku kalbet, që e vërteta i qëndërën gjdo kohë, pavarësisht sfidave, periudave ndryshme, andaj do kërkohet krejt kjo, lethemi me funksionu kjo halk, që me funksionu edhe shoqënia në tonësi, në kuptimin e rolit që ka informacion. Sepse atëherë do të hibridizohemi të gjithë. Unë e them se puna e gazetaris, por edhe të atyre që i plasojnë këto informacione, çdo herë duhet
ketë trajnime të ndryshme, sidomos për gjeneratat e reja, por pse jo edhe për gjeneratat të cilat kanë kaluar një kohë, sepse çdo informacion, çdo risi, teknologjia çdo ditë më shumë po evolon dhe kjo ndoshta mund themi se mund jemi pak sa mbrapa me disa informacione, mirë po trajtimi i gazetarëve të ri edhe atyre që janë me përvojë, do thotë është i mirë sa ardhur çdo herë. E thatë kur themi tek mediumet serioze, unë jam i bindun që mediumet serioze ndoshta një herë në 20 vite mund të bindë prej e ndo një informacioni të rajshëm, por që është verifikohen jashtëzakonisht shumë këto informacione nga mediumet serioze, mos përmendim me emra, cilat janë ato mediume, por mediumet serioze të cilat funksionojnë në Kosovë. Ne si shoqëri mund të bëhemi edhe një gjë tjetër, që në lëndët zgjedhore, pse të mos e kemi lëndën rreth mediumeve. Sepse nga fillimi, nga baza, do thotë nga klasa e parë, nuk po them ndoshta nga klasa e parë, por nga klasa e katërt e tutje, të ketë spoku një gjeneratë e cila do ta ketë lëndën zgjedhore, e cila do thotë do të jetë që i përket çështës së gazetarisë, dhe aty ta marrin informacionin e dur për të dalluar lajmet e ndryshme, cilat janë të rreme dhe cilat nuk janë të rreme. Kosovës i mungon legislacioni që e rregullon në parandalim apo luftim të këtyre lajmeve të fake news që janë një rrezikshmëri e madhe edhe një pengesë e madhe të institucionit të rëndësishëm të Kosovës në formën e luftimit që e jep mundësi edhe i krijon mundësi institucionit caktum me të cilin duhet të luftoj. Dhe natyrisht, duke krijuar këtë mundësi të mirë, jam mundësi që të krijoj bashkëpunime me kompani të caktuar, siç është Facebooku apo Instagrami, dhe mund të rregulloj edhe të në parandalim vetësim dhe format të tilla, dhe besoj që institucionet e Republikës së Kosovës duhet të punojnë në këtë drejtim. Legislaturat që do të arrisin mundësin më të mirë në themelimin e ekonizës ligjore për të krijuar apo për të përfunduar një mangësi apo një vakum që institucionet e Republikës Kosovës kanë ligjë të tillë apo kanë mungesë të ekonizës ligjore. Dhe të njëjtë kohë do të kishin mundësi më të lehtë në parandalim dhe luftim. Në format të ndryshme, gati se të gjithë qytetarët sot po bien prej e dezinformatave dhe fake newsit. Gjatë punës tonë, shpesh marrim informacione për ndonjë ngjarje e cila na jepet nga qytetarët. Mirë po në këtë rast, po them drejt nga përvoja ime, deri më tani nuk kam rënë ndonjë prej, edhe pse është tentuar, po e them në thojza është tentuar, sepse është marrë një informacion, po e marrim shembull, ka ndodhur një aksident trafiku, ka të vdekur apo ka të lënduar, bla bla, dhe ne kemi shkuar në vendin e ngjarjes, por ne nuk e kemi dhënë informacionin nga ai informacion që të cilin ne kemi marrë, sepse edhe ne kemi burimet tona pa qenë të sigurt të drejtë për drejtë. Për këtë arsye ne e thamë edhe më herët, duhet të sigurojmë burimet të cilat janë të drejtë për drejta dhe jo na informojnë një qytetar se tre persona po e marr shembull këtë kanë psuar apo janë lënduar, ndoshta aksidenti ka qenë me një dëm shumë të vogël material. Dhe kjo. Për këtë, edhe ne si gazetar duhet kemi shumë kujdes nga kush e marrim informacionin. Nga çdo kush që e marrim atë informacion, duhet që ta sigurojmë informacionin tjetër shtesë nga ana e personave përgjegjës, këtë rast nga policia, nga zjarfiksit, nga institucionet komunale, nga institucionet shëndetësore dhe institucionet tjera, të cilat janë të lidhura drejt për drejt me ndonjë ngjarje për të cilën ne jemi të informuar. Por nuk duhet të ngutemi dhe të ajapim atë informacion drejt për së drejti. Apo, si që dinë edhe ti në gazetari, shpesh thu se po të komunikoj edhe në najo të lojmin, mos e publiko pa e konfirmuar. Ne shpeshherë, jo vetëm njëherë, në shumë regionit të tjilë, kemi individuar që së njerët kanë sulmuar mënyrë duke e nakorsnumar, duke bërë lojme të rrenshme, dhe që kanë shkaktuar probleme serioze në krijimin e opinionit të. Personalisht, mua më kanë ndodhur që më kanë kërcënuar edhe duke identifikuar individ dhe njerëz, ndoshta kanë shfrytzuar emrin e njerëzve të ndryshëm dhe për fat të keq policia e Kosovës
nuk ka mujtë kohë në duhur të trajtoj një çështje tillë, sepse edhe për mungesë të kapacitetit, por edhe mungesë të aftësive të tyre në zbatushmërinë e legislaturës dhe duke mbuluar edhe me ligjin në fuqi. Dhe kjo punim është shqetësuese. Këtë rast, nga një herë, kemi hezitim edhe të institucionit të rrugës Kosovës, edhe të prokurisë edhe të policisë, për ta trajtuar në mënyrë serioze kur ka dëbënë me edhe një epitetër. Ndoshta edhe në mungesë të kapacitetit të tyre, por edhe ndoshta edhe me qëllim për shkak që me dëmtu një individ apo një kompani apo një organizatë të ndryshme, për shkak që ndoshta do t'i duhet t'i shërbejë dikujt dhe në këtë rast e ka shërbyer edhe mekanizmi i shtetit. Sot është problem dhe sfidohen media, sidomos media tradicionale, sigurisht është edhe juja që i përdor filtrat e caktuar, propozohet tema, trajtohet lajmi, kalon për redaksi dhe ka një kohë caktuar të transmetimit e temetimit tynë. Mirë po kjo transformimi madhë digital e ka rritë presionin edhe ka sfidu edhe shtëpit ma serioze mediale, jo vetëm tonat, që janë relativisht treja shumica për tyre në fushën e media, po dhe edhe mediumet mëlla, për shembull si kurse New York Times ose CNN, sepse është të një diçka që ndërlidhët me gazetarin, përgjithsi gazetaria opinioneve, që ka pas debat edhe në CNN, thua që po e sfidon lajmin tradicional, sepse i ka lehtësirat ekonomike, nuk ka nevojë me dërgu një korespondent, me fotograf, me gjitha ato shpenzimet e udhëtimit. Në Kosovë, për shembull, po mjafton me një WhatsApp ose me një videolidhje, çfarë do aplikacioni, mirë opinionet e një analisti që jo domosdoshmërisht janë të mirëqena, përderisa nëse lajmi do të transmetohej prej gazetarit, do të kishte një koncept, do të verifikoheshin faktet, do të kalonte nëpër gjitha ato mekanizmat e redaksisë. Mirë po, sot lajmin tani kemi po dhe këto të temi sloganët e mediumeve janë që përkojnë me domosdoshmërinë e shpejtësisë lajmit. Dhe kjo shpejtësia pastaj po sigur për e cungan edhe po e lem atë mangët relevancën edhe vërtetësinë e shumë faktor tjerë. UNESCO në një manual trajnimi për gazetar thotë se duhet të kuptojmë se ndonë se arena më e pasur me dezinformime janë mediat sociale, në ditët e sotme, ka edhe faktor të fuqishëm që shfrytëzojnë kompani që prodhojnë lajme të rreme, me qëllim që të godasin mediat e lajmit të vërtetë.